Këtë të shtunë në Hotel Koloseu prezentua projekti guidës më të plotë për bizneset në pedonalet e Shkodrës në kuadër të njohjes së zhvillimit të mëtejshëm të këtyre bizneseve. Kjo guidë ka promovimin e gjitha bizneseve në Shkodër që të prezentohen në zyra turistike Malizi, Kosovës, Maqedonisë dhe Kroacisë. Qëllimi është promovimi i bizneseve të Shkodrës. Nuk është bërë asnjëherë në qytetin e Shkodrës një gjë e tillë, pavarësisht se si biznes funksionon tonë botën, kjo është një risi në qytetin tonë. Besoj që shumë biznese kanë më bashkëpunuar me ne, në mënyrë që ata më ecë më mirë dhe më pas edhe një promovim edhe reklamim më gjatë në qytetin tonë. Një guide e tillë prezantohet dhe realizohet për herë të parë në qytetin e Shkodrës, prandaj organizatorët janë optimistë se do të jetë e vlefshme dhe kjo shihet edhe nga pjesëmarrja e madhe e bizneseve të pozicionuara në pedonalet e qytetit të Shkodrës në këtë projekt.